Pas ditën e djeshme në pallatin e sportit Ramazan Njala u zhvilluan ndeshja midis Teutës dhe Kamzës e vlefshme për javën e 16 të Superligës në basketbol për meshkuj. Një përballje që foli nga fillimi për vendasit, duke i dhënë fitoren djembe të detit. Teuta pati e përsi gjatë gjithë takimit. Një fitore e pastër dhe e thellë për kampionët e Shqipërisë që e dominuan totalisht të sfidë duke shënuar 100 pikë kundrejt 63 që mundi të realizonte ekipi i Kamzës. I gjithë takimi u mbyll me rezultatin 100 me 63 pikë për Teutën.